Në këtë sken, pa korë, të ndaj nga premiera. Edhe gjithmonë premiera unë gjykoj që është e rëndësishme për një artist. Dhe nuk ka rëndësi nëse ti je protagonisti apo nëse ti je në një rol më të vogël. Çfarë kalon në kokën e një profesionisti, në kokën e një baritoni, pa korë para premierës? Që ti jemi sa më të denjë për publikun, kjo është. Që çdo hap i punës sonë, gjithë përpjekja, gjithë shka që neve kemi bërë për të arritur deri në sken, tjetë e denjë për gjithë dëgjuesit. Pra, e gjithë stres jonë dhe gjithë përkushtimi jonë i brëndshëm është të kjo, do më thënë. Për publikun të jemi sa më të dëgjushëm, sa më të denjë. Që a i të vinë sken, të vinë salë, edhe të dëgjoj diçka me cilën java e ti të bëhet me bukur, dita e ti të bëhet me bukur, të marri një mesaj për jetën, për dashurin, pra të japim mesaj. Të jemi aq të aftë sa të japim mesajin. Të japim drejt për drejt mesajin të këta. Carmen është një vepër e rëndësishme operistike, ndërkombëtare, që ka rezistuar dekadave. Më tërgo pak si është ngritur personajë jotë. Unë kam parë provat e regjisë, kam parë të gjithë entuziasmin atje. Kur ke filluar ti të mendosh vetën, të veshur në personajën tënë, të punosh zërin që di përshtatet, tekstit e melodiset, të gjitha detajeve profesionale? Dhe shikoni, në fillim neve i nështrojmë një audicioni. Pasi fitojmë rolin, pasi kemi studiuar, pas ta fillojt puna në studio me pianistin, roli punohet, hidhet në kordi, themi neve, dhe pas taj fillohet puna me dirigentin. Pas punës me dirigentin, fillohet puna me regjizorin. I gjithë këj proces, jashtë teatrit, ka dhe procesin e vetë në shtëpi. Sepse ne e marim punën në shtëpi. Dhe në shtëpi është kjo procedura e të përshtaturit, e të hyrit brënda kornizave të rolit. Dhe është një procedurë e gjatë që të merë orë edhe në gjumë, të merë orë edhe gjatë ditës, kur ti bën një bised me një mik, mendja jote, një pjesë e mendjes tënde, punon për rolin. Roli e Scamios është impenjativ nga ana vokale, duhet justifikuar, dhe më thënë, gjithçka që ai thot duhet justifikuar, thyen skenën. Scamio futet dhe ka një ndërprerje të asaj çfarë ndodhte dhe është vëmendja e gjitha tek ai. Dhe vokalisht e gjithë kjo gjëja duhet justifikuar. Dhe prandaj ka kërkuar një punë të madhe teknike vokale nga ana ime për kushtim të përditshëm vokal me pianistët. Dhe në këtë rast duhet falenderoj edhe pianistin Ikli Rapej për punën që kemi bërë së bashku. Po, edhe Ingrid Pulizo patjetër. Dhe është e vështirë edhe nga pjesa tjetër që nuk është ajo vokale, po është pjesa skenike. Duhet justifikuar me pjesën e trupit, pjesën skenike. Që çdo lëvizje jote të ketë lidhje me psikologjinë e brëndshme të personajit. Pra të jenë të dyja forma dhe përmbajtja të jenë në ekuilibër, në balans me njëra tjetërën. Dhe të gjithën këtë si e bërë e brënda 10 ditëve? Jo. Kjo procedurë zgjat një muaj. Minimalisht, gjykoj. Kjo procedurë zgjat një muaj. Pastaj, 10 ditët janë ato 10 ditët intensive, cilat lidhin dirigentin, orkestrën, ty, skenën, regjizorin, gjithë shka bëhet brënda këtyre 10 ditëve. Është një presion i madhë. Por që... Pse su bërë ti tenor, po bariton? Se nuk e di, tenorët si kur janë më klasik, më baritonët, Tenorët në fakt nga kompozitorët janë një qik me mik. Në kuptimin kompozitorët i kanë favorizuar pak tenorët. Si kardiologu në miksi? Pak ka shumë. Tenorët janë favorizuar nga ana muzikore. Kanë arjet e bukura në një opera. Po edhe baritoni në këtë rast, në këtë opera, ka një arje shumë të bukur. Votër Tost, është arja e Toreadorit, e Scamios. Unë e vokaliteti lindë, pra shtrirja vokale është specifike. Dikush mund të lindë tenor, dikush mund të lindë bariton, dikush mund të lindë bas. Kordat vokale janë të lindura dhe anatomia e tyre
bën që ti të kesh një shtrije të caktuar, e cila pastaj specifikohet në emër, që është baritoni, që është zëri normal, zëri i mesit, si të themi, tenori, zëri i lartë, dhe basi, zëri i cili kap notat më poshtë. Kur e mori seriozisht ti të gjithë këtë profesion? Kur fillove të bëje vokalica, i thoni ju? Vokalica të jam ose fillove të merje mësime, për qëllimin e qartë që do pushtoje skenat në vitet e tua të karrierës? Neve na duhet ti marim vendimet pak më herët se të tjerët. 5 vjetë jo? Jo, jo, do me thënë, në qëse ti mbarun 9 vjeqaren, aty do të zgjedhësh, do me thënë, ku do profilizohesh? Në kanto, apo në degët e përgjithshme? Dhe në klasën e 9, më është dashur të vërtetoj brenda vetes, po edhe të marrë një mendim, në duhet të vazhduar kjo gjë apo jo? Pastaj në vit par, në qofse ti e futur në lice, në gjimnaz, në vit par, Çfarë të bindi ty ta merrje këtë vendim kur ishe në klasën e 9? Po, është një dëshirë, është një pasion i brendshëm, është një thirrje e brendshme. Kjo fjala thirrje është e bukur. Ti nuk e vendos dot vetë ndonjëherë. Do të thonë, tek unë ka qenë e brendshme. Ka qenë një gjë që edhe pse ti ishe shumë mirë me gjitha lëndët e tjera, do të thonë, unë e gjeja paqen e brendshme këtu. Dhe është bukur kur ti në profesion gjen paqe me veten tënde. Duhet ta ndjesh veten të përkëdhelur dhe me fat që ke mundur ta ndëgjosh thirrjen edhe ta realizosh. Pikërisht, për këtë falenderojm Zotin. E po, edhe rrethanat, edhe mësuesit, edhe gjithçka që ka ndihmuar që të arrije deri këtu. Kështu që më është dashur ta zgjedh në atë moment, domethënë, në fillim të gjimnazit, në fillim të liceut. Çfarë mendimi ke për këtë ndryshimin e brezave? Kjo ndodh në çdo profesion. Është ligji i jetës, është biologjike. Ti si e ndjen në këtë habitatin tënd të teatrit të operës? Po shikoni, kjo është një procedurë, nuk e di, është natyrshëm, vjen shumë e bukur, sepse neve shkëmbejmë me njëri tjetrin eksperiencat, marrim mendime, edhe është një gjë fantastike kur ti ndan skenën për shumë me Vikena Kamenicën, që ka kaq vite këtu, dhe në fund fare, pasi ka mbaruar skena e Skamios me Carmenin, Vikena hedh dy mendime dhe të thot diçka, është një shkollë tjetër. Kështu ka funksionuar dhe në kohën e profesoresës time, për shumë Shqipezanit, kanë marrë mendime nga Ramiz Kovaci, nga Qëtë Qako, në skenë. Po kjo kërkon dashamirësi, kërkon një zemër të madhe, kërkon një shpirt të butë, edhe në territoret që ne jetojmë, ka dashamirës, ka shpirt butë, po ka edhe dhelpra, ushë, arinjë. Ka, këto nuk e mohoj, por që t'jesh në skenë, që t'bësh artë, që të duar të rokitesh nga publiku, duhet t'jesh i sinqertë, shpirt butë, zemër mirë, gjitha këto gjërat. Pjesa tjetër pastaj e dhelprës edhe gjithçka që thatë juve, dinakria duhet t'jetë me veten, me kërkesat ndaj vetes, në profesion, sa më profesional, gjithçka në profesion. Profesionaliteti nuk nga trohet asë njerë me personalen. Kështu që flasë në kuptimin e kundërt. Artur, që ke një dializuar. Falenderoj. Dhe duhet të them këtë gjë, që dashamirësia ekziston për aq kohë sa ne jemi të gjithë në skenë. Edhe duhet të them një gjë. Artisti kur hip në skenë dhe këndon për publikun, është i zhveshur nga gjithçka. Është pa asgjë, është i sinqerta, e sinqerta e tij e brendshme është pa asnjë lloj perdeje. Publiku ty të shef, të ndjen gjithçka që ke brenda vetes. Prandaj duhet t'ju them që të gjithë janë dashamirës, të gjithë janë njerëz të mirë, pra aq kosa vendosin të jenë edhe ta bëjnë këtë profesion. Kështu që dashamirësia nuk ka munguar asnjëherë. Klima e ngrohtë, gjithçka, domethënë, dëshira për të ndihmuar dhe për të dhënë një këshill, edhe unë për këtë jam mirënjohës të gjithë atyre që e japin këshillin me dashuri, sepse na rrisin çdo ditë. Intensiteti i shfaqjeve në teatrin e operës është me ritme kështu. Edhe emri jot është parë në postera, e kjo ske e ka dëgjuar zërin të ndu bë kotani. Më trego pak me veten, nëse ti ke një vepër, një personaj, që po thuaj se je gati ta kapësh, por do t'i apëshko vetës për t'u maturuar, qopte dhe në ske,
që pastaj ta kapësh dhe kur ta kesh kapur atë rol, të thuash po. Unë ja dola. Oh, do të thonë. Që kjo mund mos të ndodh vitin që vjen apo pas 3 vjetësh, mund të ndodh. Po e kuptoj, patjetër. Shikoni, neve gjithmonë punojmë me një qëllim të caktuar çdo ditë, gjithçka që lidhet me një proces tonin të përditshëm për sa i përket vokalit, lidhet me atë piksynimin në fund. Dhe patjetër emri i personazhit është Eugen Onegini. Është opera e Tchaikovskit, Eugen Onegin, që unë e kam ëndër ta këndoj një ditë. Nuk e di nëse do. Kush e ke dëgjuar që oh, në rrjet. Është një produksion i operës Metropolitan të New Yorkut, ajo më ka pëlqyer përfund me Anën e Trepkon edhe me një bariton më duket polak. Edhe atë rol, domethënë, është. Okej. Tani, një pyetje që ti zgjidh më përgjigje apo jo, nëse të vjen një ofertë nga opera e Vienës, e Parisit, nga një opera prestigjioze. Do ikje ti nga Shqipëria? Shikoni. Kjo duhet thënë fakt, kjo që po them tashti, unë kam vendosur që të qëndroj 3 herë në Shqipëri. Kam shkuar në Itali, jam kthyer përsëri. Kam shkuar në Austri, jam kthyer përsëri. Kam fituar festivalin ndërkombëtar të zërave lirike evropian në Itali në Spoleto, jam kthyer përsëri në teatrin tim. Pse? Nuk e di. Çështja është që unë do doja që kjo gjëja që kam bërë unë të bëhej edhe nga të tjerë edhe të dëgjohej edhe nga të tjerë. Kjo është një sakrificë e madhe. Mua më pëlqen skena e vendit tim, publiku im. Dua t'u jap gjithçka që mundem, që kam brenda vetes time njerëzve të mi. Të paktë janë këta që e bëjnë këtë gjë, të paktë janë këta që e dashurojnë kështu siç e dashuroj unë këtë profesion. Në qoftë se do më jepej mundësia që të kisha marrëdhënie me një publik tjetër, patjetër do ta bëja, sepse kudo janë njerëz, kudo kanë nevojë, gjithë njerëzit kanë nevojë për magjinë e muzikës, për artin e bukur të operës. Por që do doja ta kisha një këmbë në vendin tim, nuk e bëj dot të kundërtën, nuk iki dot. Dhe kjo është muzikë për veshët e mi e për veshët e gjithë publikut. Edhe ose ty kam vendosur të qëndroj këtu. Edhe uroj që të shtohet ky numri i artistëve, i profesionistëve që të qëndrojnë në Shqipëri. Ka Zoti gjithmonë për muzikën. Pa, pra. Si? Shumë urime, shumë suksese në premier. Faleminderit. Dhe do të takojmë patjetër herë të tjera. Patjetër, me shumë kënaqësi. Unë ju falenderoj juve. Faleminderit për kohën. Faleminderit.